e mërkur 13 jeshor 2007 për vjetori 74 të linjes së Bardhyl Gjamës. Mirësar dhe rapi. Ajë sa të kemi mëndjen, duart dhe këmbët. Ne atë të tëmë të shkojnë me dhjetë. Edhe si duart. Në mos të minojnë një tjetë. Ja, të tjera. Të tjera së të duart. Ajë e gëzuar, edhe në kemë të tjera. Ajë një. Që pjerë gjatë? Që pjerë gjatë? Gëzuar, rapit. Pjerë të gjatë, e gëzuar e gjenë. Gëzuar e qizë tjera. Ja, këra ka, ja. Bravo, ja. Bardhyl gëzuar, ku bëmë që dhe i qimë. Gëzuar e gjama. Për të mira. Shumë dhe suksese, shumë dhe me duore, me mëndë, me dore. Tjemi si që kemi qënë. Bardhyl, hajtë gëzuar e prej meje. A, shumë dhe të mirë. Për 120 vjetë i ke dua unë. Parë të dhe. Pasaj sa mund të jetë i zotë. Përrojmë sa të jemi mirë. Përrojmë sa Vitin tjetër, 75 vjetorin, basen qip më mirë. Jo, basen më mirë, mirë, qatë jetë më mirë. Jo, 75, 65. Nesë, 70 vjetë, minus 10. Nga kip, tu ke dhe me ze, tu ke dhe këtë... Ti pe kalendarin e te, ti pe kalendarin e te, në 13, që kushe ka njëri, e? Ne vendosëm tani këti bëjmë se cilin datë në caktua, sepse katrojemi shumë të shkuna, ca kanë punë, ca s'kanë punë, shu që unë sot e festoj edhe me një ras tjetër të mirë, se të ditë ku botua një liber me rëfenga dhe me përalla. Janë 26 rëfenga dhe përalla, por akoma Hajde urime edhe për librin atëre. Faleminderit. Na japën 5 kopje na japën ne autorëve dhe ato mbeten aty në redaksi. Mirë, vlerësit e pari, domethënë kur të librave tua jemi ne. Ma duket se nuk kanë dhënë akoma në shtëpi. Kur të dalim, se kemi pasardhë sigurisht do të jetë baratonë kam të vogël që trahet firma nga autori. Po. E ku të gjithë nga një autograf? Kur venë në shkollë, la tregojmë shokve dhe tonë në shkollë, ja. Mua ka ka bërë autori shkollë. Ka mërësi se ku që ka duon të atë. Marko, se do të nga se nuk ka të ndoqë këla. Ka shëndime njërzore. Që nuk ka se rëzishtë, që një janë të regime. E të regime, po janë atë A që komode, da më tëmë, sa të si alas të gjata, ka bilet të shkurt rëmë. Unë të kam një gjo reme në mojë. Mira, një të më bilet, e shpire, e shpire, e shpire, e shpire. Falemderit. Falemderit. Jetë mirat. Falemderit dhe për liberin, dhe lëtoj me knakë. Në e për shtipjet. E kërboj le dove të nga marsh, gjithë më vitin, 6 muaj në muhabet. Po të fej muri, 6 muaj do nga marsh. Thank you.
Po ai prapë shkuan në